Po, bilancë politikë, por ende janë në nivellet të dyta, të treta, nuk kanë shkuar në nivellet e larta. Si, zëvën kryeministri nivelli dytë, Arbena Meta, që po talim të ne? Zëvën ministri nuk numri... Nuk ishte në funksion. Po që cika dhe Berisha nuk është në funksion. Është gjenë funksion në kryeministri, jo. Po e tojtë për kohën ku e qenë kryeministri. Zotë Ameta i po e tojtë për veprime që kanë në mërë si zëvën kryeministri. Gjiknuri është në tim pasuror, Ilir Beqa është në tim pasuror, dhe për shpëdorim dhe tyre të dosja parë ende, se kemi check-upin e kemi koncesionet tira në mirësinë e shëndetësisë. Kemi problem serios me bashkin, u bë grupi dyti drejtorve që ndalohen dhe arrestohen. Një pari për një senatorët, i dyti për 5 dënë. Apo ja? Por do shkojnë ku do shkojnë hetimet. Mua logjika më do që precedenti Llesha i Ndreca nuk do përsëritet më me spakun, ku preashtohen drejtuesit ligjor nga hetimi për shpërdorim detyre me pasoj financiare. Se këto problemi është dëmi që është bërë, nuk është tek shpërdorim detyre së vetë vete. Kështu që mendoj që rithemelimi për bën një gabim në vimësi, duke përzirë ujrat e politikës me drejtësinë, duhet jenë koherent, nuk e ka ruajtur të koherencë, i kërkojnë spaku dhe inkurajojnë spaku të hetoj qeverin, po i thonë të ndaloj të hetoj vetë ata, dhe kjo e bën jo serios diskursin e rithemelimit, zotë Berisha, po do një dhe zonë Smaltesi në këtë qështje. Si e pat kërkesën e tjeshme të zotit Bardhi për të rikëthyrë në grupin parlamentarë, zotin Berisha, dhe një grup tjetër deputetësh? Tipike e zotit Bardhi, bën një gjënë e duar, pasaj bën të gabime në basë. Zotit Bardhi është atur destruktiv më rezulton, sepse e kam të një që kryet herës, një ose kam një gjënë e personin fjallë, të ndenë do të kem të akuar një ose dyre një time, nëse e kam takuar, nuk bëjmë, nëse ka qenë i ri në atë kohë, kur ishë në rajkë shqitë komtarë, vitet 2013-2017, 2014-2017, ka i problem. Instikti burokratit për të mbjetuar e shtynë që të bëjë gabimet në dhe politike. Pra, në një debat që ka qenë, mos ka bëjë televizionin të uaj, para 2-3 ditësh, në Ervis Iljazaj, që është komentator e njohë politik, i bëri një pyetje. I tha, nëse partit politike janë bashkim vullnetar njësish me interesa, vizion, ide të përbashta, kur ti e ndash, kur ti e ndar me Sali Berishën për çështje themelore, si që është qëndrimi ndaj drejtësisë dhe qëndrimi ndaj, pra, ndaj spakut një, dhe ndaj shëbave dy. Si ka mundësi që ti e në kryetare njëriu me cili nuk me eshvesh për dy çështje kardinale? Qa të regon që dhe bashkimi mekanikës me të Bardhit, aq më tepër futja e Sali Berishës grupi parlamentar nga dritarja kur ka dal nga dera, janë gabimet të rënda politike. Sepse duke qënë burokrat i mungon gjykimi politik. Unë nuk pres nga burokratët bëjmë politik. Si shumë pres nga politika, po, bëjmë burokratin. Pra, duhet kuptoni një gjë, ka që ka kapacitetin, këto gabimet do bëjë, se ka që kuptoni.